Gjovani Shkoza do shkruaj një emër të madh për gjudon shqiptare dhe këto e tregojnë rezultatet. Vetëm 18 vjeç dhe ka fituar 10 medalje ndërkombëtare, ndërsa në Shqipëri vjen të jetë kampion absolut. Ekipi i gjudos së Vllaznisë, që drejtohet nga Anton Shkoza, u ftuar një turne ndërkombëtar në Kopenhagen, ku merrin pjesë thuajse të gjitha shtetet e Evropës perëndimore. Rreth 500 gjudis luftuan me njëri tjetrin për medalje, ndërsa Vllazniu përfaqësua vetëm me Gjovani Shkozën i peshës 66 kg. Përballë një rivaliteti të jashtëzakonshëm ndaj shiteve të tjera që kanë vite që e praktikojnë këtë sport dhe investimet janë shumë të mëlla, Shkodrani bëri një paraqitje dinjitoze. Kështu, 18-vjeçari mundi pa shumë vështirësi kampionin e Suedisë, ndërsa më pas edhe atë të Finlandës. Në gjysmëfinale dhe finale, Shkoza u përballë me dy gjudistët holandezë, ku pavarësisht garës së fortë, ai arriti të fitonte ndaj të dyve, duke u shpallur kampion. Gjovani Shkoza fitoi vendin e parë dhe medaljen e art. Gjatë këtij rrugtimi në Kopenhagen, ai u shoqërua nga presidenti i Ubandanjës, Ferdinand Jaku, i cili i krijoi të gjitha mundësitë për të garuar në këtë turne, pasi askush nga institucionet përgjegjëse nuk e mbështeti. Me këtë triumf në garat europiane, Shkoza tregoi edhe një herë nivel shumë të lartë dhe një talent të veçantë, e megjithëse stërvitet në kushte që rivalet e tij asçi e imagjinojnë, 18-vjeçari u rënditi parë.